Po kam zbritur në aeroportin e Italvenit dhe po marr rrugën për në këmb. Vendosha do rrisonte aty, sepse është vonë të lëviz edhe të qëndroj një tren ose autobus. Normalisht është shumë bukur kështu, qetësi. E shijon shumë, por nuk e di sa mund të qëndrosh në këtë qetësi që ndoshta me kalimin e kohës mund të bëhet mbytëse. Po që më pëlqen gjithsesi. Shabitshme se si tani që po kaloj tek lagja, e ngjitha shtëpi banimi, pa asnjë lloj gardhi, le të them ose muri që mund mos duken. Po të shikosh nga jashtë, mund duken shumë kollaj që njerëzit janë tulur në tavolinë në divan, për çefin e tyre duke parë televizor. Duhet të presë semaforin se të vinë makina të fshin tu. Kjo lagje aktu që ka lova unë tani, ishin gjithë duke gatuar, tiqa, më vinë të era edhe po maroj me ngrën. Diku ke 2 km jemi tek qendra e këtij qytetit. Eindhoven, ku janë njerëzit më, atëllu se karën e dimër i gjatësartë dhe janë futët gjithë në për shpia. Ndërkohë është shumë okej temperatura këtu. Unë ju afrua qendrës, është gjitha këshu rrethuar me pallate, me shtëpi banimi dhe këtu afër kemi dhe stadiumin. Nuk ka qa të shikojmë në gjë tjetër, pak të në momentin ca unë jam duke lëvizur. Shoh që ka shumë njerëz që kanë parë më deri më tani. Është gjithë rrethuar me bare, me restorante. Unë shkova pak më para të hotelit, ishte plot me njerëz, me shumë zhurmë, më thash, më mirë po dal po bëj një çiro dhe po zbuloj pak sa qytetin. Oh, picture guy. Yeah, picture guy. Nga vëndi që isha pak mërë para, më thanë që është një rrugë që është plot e mbushur me klabe. Unë sa po e vizitova, nuk arrita do të flasë aty sepse ka shumë zhumë dhe dora këtu në një. Po, si që pat vetë, është super atmosferë edhe shohë shumë trinë që knaqen. Disa janë të pirë, disa dalin para kamërës. Edhe një dy goza që i takova këtu rrugës, muftuan që të futem dhe më ato të pinë në një birë ose në një që nuk e di qa të bëj. Por që një mundje kam të shkoj, por një mundje kam edhe të vizitoj akoma qytetin, sepse sa vjen po bëhet shumë interesante gjitha kjo. Megjithatë, ndoshta do t'i takoj vetëm për korrekti, pak fare dhe do lëviz përsëri.
Angels nga qyteti i Eindhovenit. Mbrëm, kalova super mirë, takova me disa njerëz që më shoqëruan për një kohë gjatë. Nuk arrita dot të bëj video dhe foto sepse rreth parë nuk e di se si janë rregullat, nëse unë drejtoj kamerën këtyre këta dhe mund ta kenë problem. Kështu që vetëm thjesht e shijova dhe ishte super mbrëmje. Shikohet mirë nga atmosfera që unë kam kapë gjatë kohës kur isha aty. Tani sa po kam dalë dhe jam këtu afër qendrës dhe po mendoj që të shkoj afër stacionit trenit sepse do marr rrugën për në Amsterdam. Nga mëngjesin, disa brusketa dhe disa vez. Nuk e se më qyruan shumë, ishen shumë shumë shpifra, por më deshti haje që kemë mundësi mos të kemë uri pak më vonë. Normalisht po gjallërohet sepse mbrëm ku kam rritur këtu mu ka dukë shumë poshtë, një si një qytet fantazëm nga di, përveç rrugëve që ishin populluara nga të rinë tek vendi ku ishte vetëm klube. Minuta duhet ka treni, dhe një të shma futi muaj dhe një të shara racën. Që ka qik e pranët, let e cëm tani të shiojmë Amsterdam me vëndër që ka. I'm not like another stop of the thought and comparisons in your life. I take myself away from all that is good. I got to peer in until I'm blind. Këtu mos ngjit një i parë. Gjithë ata që vinë dhe vizitojnë Amsterdamin, këtu i ke të gjithë. Foto, video. Bëra pak në këto lagje të qira. Ta Amsterdamin, sa aty në qendër është super rëmunë. Ka filluar të që shikohen e karëm nata, por duke jetë që për në periferi, pashtë të monumente që është Holocausti.
Rruga që sapo po shkrova, është rruga më e popullore në gjithë Amsterdamin. E pat vet, sepse këto janë dritat e kuqe, dhe kështu quhet kjo rrugë, Red Light District. Unë po i një përshtrinjëm tani, se jam super i lodhur, kam po një super ekspeditë sot. Jemi në ditën e dytë në Amsterdam, nuk di çfarë të them, ka shumë gjëra për të parë dhe nuk mundem t'ju atregoj të gjitha. Po të paktën jam duke u futur diçka në atmosferën e këtij qyteti që është kaq i zhurmshëm. Po shkoj tek shtëpia e Rembrandtit, të paktën nga lokacionet që pashë kam afër dhe do shkoj të vizitoj, dhe mbas kësaj do shkoj të vizitoj mullit e erës, por jo ato që janë në përfusha që janë larg, se duhet 30 minuta me tren, po do shkoj diku këtu që e kam ke 900 metra larg nga këtu ku jam. Me shtëpin ku ka jetuar dhe ka punuar Rembrandti është edhe muzeumi ku mund të shikosh vepat aty. Nuk është se është vështirë për të gjetur, po isha kurios për ta parë nga jashtë fasadën e shtëpisë. Biljeta për ta vizituar kushtonte diku ke 30 euro. Është bukur t'ja shikosh vepat, po futem aty në Google dhe e shikosh gjitha pikturat. Në një farë mënyrë, një lloj zgjidhje është kjo, po prap nuk është e njëjta gjë si ta shikosh live pikturën që e ka bërë ai para 400 vjetësh për shkakun. I take myself away from all that I want so I can see it in your way. Now I'm gonna be your lately. Now I'm gonna be your fallback crutch you lean on when you. Është shumë e bukur gjitha këto pjesa, shëtitja, çfarë shikon, gjithë ndërtesat bukura, me ngjyra. Më e keqja është kur fut dorën xhep. Aty pastaj fikë çfarë? 3 euro një cappuccino, 3 euro një ujë. Imagjino pak kur han diçka më shumë. Shkon 15 euro, 20 euro kështu, ti të rënë.